pas marë banorë, sepse lojna që i kini bo jashtë ka pas marë. Momentin që t'ka po aty me barë dhe në qka e t'u bo, ajo është tërhek masi ka apliku. Edhe e tha me gojtë e vetë, jam i dashur i Fredes, nuk tha jam jo. Nuk është i dashur im kru, se kam pu dhe se kam taku dhe tre javë, ja që unë kam shkyt me ta dhe kash. Freda. Unë qaj, qaj, ka për të kam si qerta. Freda. Unë kam tine për barin, edhe na që dërë për barin, edhe të fa që kam tine për ta. Freda. Ok, ok, mirë, vetëm pak. Na vetëm po bazohem në ato qka ti ke thonë me fjallët e tua dhe u shfaqe dhe në klip. Dëgjom. Vetëm pak, Ardis. Edhe qka nga kanë ardhë informata? Jo, ndoshta neve nga vini informata shumë. Jo vetëm për Fredën, po për të gjithë ata që janë brenda. Po pat përputhje. Na nuk publikojmë asë një nën prej informatave, për poj për me një vetë. E vërtet. Asë informata, kjo ka qenë aplikantë. Po, mirë po, mundet me thonë jam i dashuri, ose si jam i dashuri, mos të kishtë e thonë Freda që une kam lanë për gjysëm një ohje edhe... Une kam thonë Antigona, e kam thonë që e kam lanë një njoje jashtë, po unë nuk e kam thonë që jam single jashtë, ose s'kam lanë një njoje jashtë, une kam thonë, kam lanë njoje dhe kaqë, unë kam lanë këtu më shtirë si kur jam single, ose si kur s'kam lanë njoje jashtë, kaqë. Freda. Treguva dhe Majerë që ka shumë dalem fjallja njoje me fjallin lidhje. Ti ke përdor fjallin lidhje. Njoje kam thënë. Okej, na e kemi do gju krej. Lidhje. E ke përmen disa lidhje. Lidhje s'mund të ashoj une kur nuk e pu partnerin ose kur nuk e takoj. Ajo thjesht ka qenë tre jave dhe kaqë. Dalojnë për gjithë në ashta konceptet e asaj se qka e quin lidhje, po ti tekstualisht ke thonë lidhje jashtë. Njoje. Lidhje ke thonë. Tre javë njoje dhe a i dashuri im. Freda, e kemi po klipin. Njoje i dashuri im. Freda, e kemi po klipin, sonë të këtu në prime. E kom dëgjuat klip disa herë para se mu transmitu. Edhe nuk e ke thonë vetëm një herë, e ke thonë disa herë. Ok, njoje lidhje, ok. Ok, mirë. E kam gatru ndoshta, ok. Veç më suj që kom thonë njoje, ashtu me ajtë sigurit madhe. Ok, kam gatru ndoshta, ok. Kret në regullë. Për atë arsia dhe na jemi shumë konfuzë. Po që unë atë djallë se kam daku asë një herë, kajsh. Okej, ajo tjetër mua betë. Dhe asë ka ndodhë asë i gjohë mes meje dhe ati jashtë. A ke diqka Antigona? Unë e kam njoftë atë djallë ku unë kam qenë e Gjermani, kajsh. Okej. Si do që të jetë, a i djallë pra ka apliku, se di me marveshtje me ty apo pa, a i ka apliku edhe masi që të ka pa ty, edhe në sjellet e tua, a i ka i këdorë? A i ka dasht ma ardhë për shefin e vetë, për mamëm taku mu, për me nitë mu afer këtu, okej, jam shumë okej. Por që unë i kam thonë që hajde, jo, unë si kam thonë, kajsh. A i më ka thonë mua, ka vend për mua atje? Unë i kam thonë, po, mërë si s'ka, thash, unë e ka. E në më ka thonë që, o, për që a duun atje e këshu ashtu. E kuptonë Antigona, ka i që ka thane? E kuptoj, po. Me mesajët e mjedat ati. Unë si kam thonë që hajde. Antigona? E kuptova, falim dirit, Freda. Quna e janë i për mua në këtë e ka posë qollën për zidjollin, apo? Edhe një arja dhure? Po dollë, Freda para kamera ka thonë dua quana, hajdi për mua, quana, ua quana. Dhe me thonë ka lyp me, është kojt, dhe me thonë kjo e veç e pas ka di që mund me orë një, edhe ka përdur si strategi dhës. Jo, nuk e kam përdur pra te, jo, e kje shumë gabim, se kam përdur pra gjo. Okej. Jo. Për çka? Thjesht, videot kam linja unë për një këj jashtë, Andrea. Vetëm një fjashtë një shkullë. Kur kam linja për një këj jashtë. Nuk kam linja për një person. Unë nuk kam linja për atë person. Sepse ma të person kam do vetëm biseda familjare dhe kajsh. Jo, pra të ti këtë thonë që këtu mrena s'kam linja për asni që edhe presh shumë.